Për gjithë familjen, këto 7 vite kemi shpresuar, kemi ëndërruar, kemi kërkuar pa fund që Endri dhe Eva të vinin, që kjo ditë të vinte, dhe tani na duket pak e pabesueshme që më në fund erdhi. Jeni të lumtur me edhe me shpresë. Shumë të lumtur, po. Shpresoni që një ditë ngjashme se kjo me plot gëzim ta keni së shpejti edhe për Evën? Edhe për Evën, po. Shpresonim shumë do ishte mrekulli nëse edhe Eva do ishte sot. Por për disa shkaqe që unë nuk e di dhe nuk është mirë të flas, shpresojmë që edhe për Evën të bëhet i njëjti aksion si për Endrin, ta kemi sa më shpejt afër nesh, që edhe ajo të mos ketë më frikën që ka tani, se diçka e keqe mund t'i ndodhë. Sonja, Endri kthehet sot, kush e pret në familje? Të gjithë, neve jemi familje shumë e madhe, jemi shumë të bashkuar me njëri tjetrin, e presin xhaxhallaret, e presin dajat, e pres mamaja e tij kryesore që ka gjithë këto vite që e kërkon, ka gjithë këto vite që ëndëron për këtë moment. Kështu që Endri do jetë kurraq vetëm sa çka qënë këto 7 vite. Do jetë me dashuri shumë të madhe. Më lejo të pyes nëse do të jetë mundur dhe ju dëshironi të ndajmë, mund të ndajmë edhe me shikuesit një komunikim tuaj të fundit me Evën ose me Endrin këto ditë të pritje apo këto 7 vite ankthi? Po, ju keni kontaktuar me Endrin ose me Evën? Çfarë ju kanë shprehur? Unë personalisht nuk kam kontaktuar me Endri dhe me Evën. Gjithmonë ato kam pasur kontakt ose me babain tim që është Gjitandre Gjoni ose me mamanë e tyre. Eva në kontaktin e fundit është shprehur e friksuar, sepse ajo nuk, duke qenë se gjithë këto vite në atë kamp nuk ka ditur se kujt i besoj, ajo prapë nuk di se kujt i besoj dhe kush është më e mira. Por ja dolëm që Endrin ta marrim dhe Endrin tani ta kemi shumë shpejt afër nesh. Po audio ose video të komunikimit me Evën ose me Endrin nuk kam. Kam vetëm një foto të Endrit që është në avion me një nga gazetare që ka qenë atje, vetëm kaq kam. Vetëm kaq kam. Vetëm ju keni ardhur ta prisni? Jo, jo, janë gjithë familjarët, është nëna e Endrit. Jemi shumë familjarë, çfarë të shihni? Gjithçka shohim aty janë familjarët tuaj. Po, po. Ruhet ende dhoma e Endrit apo e Evës në familjen e tyre? Shtëpia e Endrit dhe Evës, që pare se tiknin ato, nuk është shitur, nuk është më e tyre, por kemi mundësin që t'ju kemi gjetur një shtëpi tjetër, është madje shumë afër shtëpisë tonë, një derë në gjitur me shtëpinë tonë, edhe aty është edhe dhoma e Endrit, edhe dhoma e Evës, gjithçka është gati, vetëm ato mungojnë. Sonja, nëse mundet, më thuaj pak, momentin e parë që e mësuat që Endri i afër me ju e Altini, por edhe Eva ishin larguar. Kur ka qenë 7 vite më parë, si e kujtoni ju atë moment? Pa. Apo si lajm? E kujtoj si diçka shumë të tensionuar, shumë të trazuar. Vinin, niktin nga shtëpia me gjithë merak, gjithë familjarët se çfarë informacione mund të merrnin. Ka qenë një situatë shumë e ngatruar, edhe 7 vite kështu ka qenë, gjithmonë me shpresë, pastaj shuheshin shpresat, pastaj lindin prapë. Domethënë gjithë këto 7 vite kështu kanë qenë. Na shpjegua që Endri është 12 vjeç sot. Po Eva sa vjeç është? Eva është 14. 14 vjeç, ha? Po kujtoni ju një kontakt fundit me Evën? Tu e 7 vite përpara, si ishte ajo në sjellje, në përditshmëri, si kushurira juaj e vogël? Po, me çfarë më mendon hera e fundit e Evës? Kër e kam parë në Evën, ka qenë si gjdo kushërirë me moshatarën e saj, kemi një vajzë gjatë që është me moshatare me Evën, ka qenë duke folur bashkë të këshpia e gjyshërve që kemi në kamës, edhe aji ka qenë hera e fundit që unë e kam parë Evën dhe kujtimi i fundit që kam nga jo. Po, Altinin, qëfar është ju të shkon të drejtë luftimeve të kalifatit apo të Siris, si pas vlerësimi tuaj edhe një reflektimi në këto 7 vite? Po, flisni për babajnë e... Po, Altin Dumanin. E jo, e ka shkëllëzien Dumani. Ndjesat e shkëllëzien. Si, nuk ka problem. Me sa mendoj unë, është lavazhi i truri që ju bëhet shqiptarve dhe shumë shtetas tjerë për një kaos që nuk e kuptoj se çfarë është, është më e madhe se sa di unë ta shpjegoj. Nuk kam një... Ai gjithmonë më thonte këtë që do shkojmë për një jetë më të mirë. E kam menduar sikur atje do jetë një jetë më e mirë. Nëse ai do i rriste fëmijët në një shtet islamik, do ishte diçka më e mirë se sa t'i rriste në Shqipëri. Vetëm kjo mendoj është arsyeja e vetme që e ka shtyrë.
Okej, faleminderit Sonja. Faleminderit.